Parashikimi i shëndetit për vitin 2024 për shenjën e Luanit. Shëndetin do të keni kërësisht të mirë këtë vit. Në muaj të partë të vitit mund të keni probleme me ftojën dhe gripin dhe bëni kujdes. Do ndjeni lodhje fizike dhe munges energjie. Me gjitha nga mesi e muaj shkur do të mund të ndjeni ndryshime shëndetësore për mirë dhe shëndetit do të jetë në fokusin tuaj. Në këtë moment do të dukeni më serios. Disiplina do të jumbaj të shëndetë Lutja dhe meditimi do të ambajnë mundjen tuaj të, të qëndrueshme dhe të lumëtur, ashtu si dhe rekreacioni. Këtë vit mund të përbalini me probleme me dhimbje stomaku, dispepsi, dhimbje koke, kol e tjera. As njerë mos i mërë një letë së mundjet e vogla, por trajtojni ato me njëherë. Miratimi i zakoneve të mira bëhet shumë i nevojshëm për shëndetin tuaj të, të mirë. Qëndroni larkë pyrjes e duhanit dhe pjeve të gazuara jepi një rëndësi ushimit vegetarian të ushtrimeve të përdiqme. Meditoni për pa tuaj mendore. Këtë vit mund të keni presion në pun, ndaj mërë një kote mjaftueshme për të pushuar. Gjithashtu përveç temperaturës dhe artritit mund të keni edhe probleme me sytë. Mosini të pakujdeshën për shëndetin tuaj në asnjë një mënyrë. Duhet të kujdeseni për një shëndet më të mirë. Gjdo probleme së të makur mund të ju shqetsoj. Këtë vit mund të vuani edhe nga infekcioni stomakut, ndaj kujdesuni veçanërisht për ushqimin dhe pijen. Nëse keni diabet ose gjëndër tiroide, atëherë konsultohuni me mjekun në ko, sepse pa kujdesia vetëm do t'ju dëmtoj. Nëse në mes të vitit ndjeni dhimbje në këmp ose në shpin, atëherë merë një pa tjetër pa ko për të pushuar i gjithë stresi, ankthi dhe presioni në punë do t'ju kthehen e mund të ndikojnë seriozisht në shëndetin tuaj, ndaj gjeni mënyra për të neutralizuar këtë stres.